në Shqipëri thonë që pse qeveria për shembull, të themun ty, pse nuk investon në të ngrejë rafineria për shembull. Këtu është kapitalizëm tash, ato rafinerit në botë edhe mendimin e qeverive, po në përgjithësi i investojnë për rafineri individ, njerëz të pasur, që ai bën tregtimet. Pse kujton aty për shembull, nëse ngrihet një rafineri, pse kujtojnë shqiptarët që po ngrihet një rafineri dhe u përpunua nafta aty në Shqipëri, do ta blejë ai gazin, atë benzinën apo oilin, si thoni aty, naftën në te pika atje me lek më të lira? Jo, në asnjë mënyrë, ajo do ndjekin tregun. Në asnjë mënyrë. Nuk ka kështu në kapitalizëm. Ndërkohë, mund të themi që pak a shumë doli kur të mbaroi, le të themi, po nëse në këtë dritë shelli largohet, pak a shumë specialistët shqiptarë kishin parashikuar para 90-ën këtë lloj situate me Shpiragun apo jo? Ja? Shikoj. Unë mendoj që kërkimet sot në gjithë botën bëhen në baza më shkencore se që bëheshin atëherë në të kohë. Ka e zhvilluar teknika, teknologjia sot. Sot punohet me sizmik, atëre punosh paka shumë me sa filloj sizmika atëre, sizmika 2D, dhe më 2-dimensionale, e kështu që ishte jo shumë parashikuse. Sot ata bëjnë sizmik 4D. Argjën shumë lek. Këtë bëhe e parashiko, do me thënë, për kryrës e këtyre punojnë sizmika, ata parashikojnë struktura poshtë. Po asnjëherë naftë. Struktura që po ta interpretosh, mund të ketë naftë. Dhe këtu që ndronë risku pasaj. Për shumë Shelli ka bërë sismikën aty, 4D, ka parashikuar një struktura jetë, edhe ka thënë që ka strukturë që mund të ketë naftë. Që po në pusin e eksplorimit, e zbulimit me vjarë, edhe e vërteton që ka apo s'ka naftë. Kështu bëhet sot. Atë edhe për para, do me thënë, të pretendosh që i parashikuar shqiptarët, që kishte aty, nuk mund ta them me siguri që kishin të drejtë me fjalë. Ti ishte kaq e thjesht në atë kohë, për shembull, gjithë vendburimet janë zhvilluar në Shqipëri, janë zbuluar me çmimin e shumë pusheve. Edhe pastaj është arritur kaq e lloj që një pushë ka arritur. Për shembull, ai sakran 12. Mendoj që ishte jashtë strukture gjitha dhe u vendos që ta thellonin ashtu, doli si të themu ty, në mënyrë të paparashikuar, paka shumë. Nuk ishte ka që studiura që të dalit sa kajnë 12 dhe kemi vendurimin këtu. Ishte dhe qështje fatit në njerë? Po ka dhe, do më dhe qështje fatit, qështje probabiliteti. Probabiliteti, më mirë, po, se s'ka fat në këto raste. Por nëjse, Marinzën, kush ka Marinzën i ka rënë fati, mund të themi? Shiko, Marinza është vendburim ranor, vendburim, do më thënë, në Europë quhet nga më të mëdhenjt, në jo në det, me pjesë në det ka në Rumani, në detin e zi aty. Po vendburim i madh, po vendburim edhe ky vendburim i vështirë në kuptimin që ka nafta të rënda. Teknologjia e sotme është më favorizuese për ta zhvilluar atë, se është i cekët. Shkon nga, të themën ty, a i delin si përfaqja aty në Kasnici, si themin, dhe zhytët deri në Marinës rreth 1800 metra, të më dhe vendburimi, si të më dhe sot që të cekë. E me puse horizontale, kështu që teknologi e përparuar, kjo ata marin naftat. Mëna, po edhe njërë si kure kemi diskutur e herë në tjetër, do më dhe kontratat janë bërë aty ti, janë bërë, do më dhe që unë kam dhe gjuar njërë një intervist një gazetari mentor Kikia ka aty? Po, pa tjetër është mentori. Po, kjo kishte intervistuar një zvëndës minister me emrin Eno. Eno Bozda, po. Eno Bozda, kam parën këtë di. Edhe këshu, rastisht aty, rastisht për shikosh, shisha dhe kjo Eno tha që diskutoj kjo që pëse së marim fitim aty, lek nga fitimi që nëzirin këta, në Marinës, dhe kjo. E dhe mos haro, dhe i se ne kemi marrë dhe rrëdhë 6.000 në 2013 në ishë u bë kjo intervista 2012, diçka tilë. Që mos haro, dhe se ne kemi marrë rrëdhë 600 milion dolar, dhe nga
royalty tax, si thonë se shqip. Taksa. Taksa, si, nuk e di të them shqip, por royalty tax, si thonë. Kjo e jam e qartë, po. Kjo royalty tax aty është 10%. 10% do më thënë, nga ta ardhurat janë nëzjerë aty ti, në dolar, apo në naft, do më thënë janë nëzjerë 6 miliard dolarat. Apo jo, talë, 10%, 600 milioni ka marë Shqipëria. Do më thënë 6 miliard, do më thënë hejë 600 mi, 5.4 miliard i ka marë ajo kompania. Shqipëria ka marë vetëm këtë, pra? Da 2003 dhe në 2012-13, për 10 vjetë një vjetë. Po kjo, kjo është raportua gjithmonë si shpenzim, se ata s'kan raportua asë një fitimat. E këtë tonë? Sepse Shqipëria s'ka marë fitim, nuk ka marë pjesën saj fitimit, asë një herë. Në Marinës? E, në Marinës, asë një herë s'ka marë fitim. Asë një herë s'ka marë Shqipëria fitim nga nafta e Marinësës? Asë një herë, në, për këtë kontrat flasë. Po. Flasë për kontratin ka këta, tuajtë. S'ka marë asë një herë fitim. Bankersi e ka tani, e ka bankersi, apo jo? Do? Bankers e ka. Bankersi, po. Po. S'ka marë asë një herë fitim Shqipëria, po ama 5.4 miliard dolar do të thotë që janë investuar aty. Mund t'i shkoj mendja njëriu që aty janë investuar 5.4 miliard dolar. Asnjëherë. Jam frur shifra, do me thënë. Janë raportuar kështu ato ditë. Janë raportuar si shpenzime, gjithmonë. Të gjitha si shpenzim. Kështu janë raportuar shpenzime, se Shqipëria s'ka marrë asnjëherë fitim aty përveç kësaj taksë. Pa. Royalty tax. Sepse ka raportuar shpenzim gjithë të ardhmet dhe nuk ka dorëzuar gjë. E tha ky zvendës ministri aty, po ky gazetari duhet ta pyeset e ore kur ka marrë 600 milion Shqipëria, po 5.4 miliard dollar çfarë janë vetëm investime këto, dhe ata rrin këtu edhe vetëm investojnë, s'kan fitim ata? E di çfarë janë investimet e tyre, nuk e di çfarë bëjmë me naftën, po her pas here, sa herë bëhen biseda të tilla dhe specialistët flasin, ata nxjerrin lajme nëpër media dhe thon, bëm këtë kopshtin, rregulluam këtë rrugën dhe mbyllet goja pastaj dhe nuk flitet asnjëherë për pasuritë reale të këtij vendi që po i përfitojnë të tjerë. Ndërkaq, për Shpiragun ju ishit skeptik qysh në nisje, kur randa ullet, ne folëm bashkë atëre dhe ju folët me Kosto, nxorët Kostot, tani ma dhe e kam për para qëfar folët ju për kostot totale të marrëveshjes hidrokarburëve që ndaje në kosto operative, kosto kapitale, folët për të gjithë këta në atë kohë dhe si pas jush ishte pak e vështirë që të flitej për atë parane madhe që do binde nga qieli që është atere, por ta, me gjitha të nuk ishit kaq skeptik në atë kohë, tani tashmë praktikisht ju jeni i bindur që gjërat kanë konotacion negativ. Jo për mirë. Jo për mirë, po. Kështu duken nga që thuhet një. Po, më thënë, e gjitha ajo që duket në fshe faktin që shelli mund tjetë duke ikur. Ja shë dikuj tjetër, apo jo, thjesht mbyllet pusi. Si funksionohet në tila rasta? Kur të rihiqen këta, këta kanë një detyrim aty që të rehabilitojnë nga pikpamja e environmentit, nga ambientit në fjalë, ta rehabilitojnë vendin, do më dhe në të bëjnë ashtu si qishte, kër i thonë, mos të ketë të mbjellin pëmë, të akutim që do të bëjnë, mbjullin puset, ato puset i mbjullin i taposin i thimi, që mos të ketë në një rrjedhje, gazi, akshu që të ndotin ambientin, edhe i ikin ata. S'kanë të tunime financiare ndaj Shqipëris? Jo, asë një loqë. Po në fakt, kjo është edhe një, këtu fiton një farë, në një farë mënyrë fiton Shqipëria, sepse në vend që të vente vetë të çponte këto puse aty dhe të harxonte 600 milion dollar, e Berishelli këte. Dhe aty nuk vjen këta me. Kështu që ka një fitim sepse zbuloi që s'ka naftë. Siç ndodhi dhe kontratat e detit. Kontratat e detit për shembull aty erdhën kompanitë më dhatë botës, edhe ata harxuan 600 milion dollar, ata 500-600 milion dollar. Ah, ty pyes për diçka në Sazdan, është shpuar ndonjëherë? E shpur një pus nga shqiptarët. Po, shqiptarët. Edhe nuk ka patur. Nuk ka dhe, po. Draj, thonë ta, draj, i thatë. I thatë, e kuptoj.